Shikues Top Channel, ju përshëndes, mirë se vini në Top Talk Economy, unë jam Angelo Haruni. Këtë javë është java e pensioneve, po flitet shumë në fakt, kemi një angazhim serios të qeverisë për gjatë muajve të fundit dhe duket sikur po merr hap ditë pas dite me iniciativa më të shumta. Kemi sot një projekt ligj të hedhur për konsultim publik i cili shumë shpejt pritet që të marrë rrugën drejt miratimit të tij në konvent dhe i cili do të ndihmonte me dhjetra mijëra pensionistë të cilët për arsye nga më të ndryshmet nuk i kanë sot vitet e pensionit. Por flitet po ashtu edhe për një nevojë të madhe për të formalizuar këtë treg pasi në fund fare ne të sot paguajmë për ata të cilët marrin pensionin sot dhe një mungesë e tillë do të krijonte sigurisht vështirësi jo vetëm në të ardhmen, por edhe në të tashmen pasi miliarda subvencionohen nga shteti. Por le të flasim pikërisht fillimisht për këtë projekt ligj të ri, njohjen e viteve të punës. Në fakt janë tre kategori të cilët do të njihen automatikisht vitet e punës pa qenë nevoja për të kaluar nëpër procese gjyqësore. Sigurisht që ka kushte, megjithatë le të flasim. Do të jenë ish kooperativat dhe ish ndërmarrjet bujqësore së bashku me ndërmarrjet dhe institucionet shtetërore të cilët do të përfitojnë. Janë në total afërsisht 22.000 pensione nga ish ndërmarrjet në vit dhe 7.500 nga ish kooperativat për një vlerë 1.7 miliard dhe 5.2 miliard lekë të cilët do të jenë kosto duke nisur nga viti i ardhshëm me momentin e miratimit të ligjit në buxhetin e shtetit. Por pse ishte një problem kaq i madh? Ne kemi parë vitet e fundit një rënje të numrit mesatar të viteve të punës të atyre të cilët dalin dhe llogarisin pensionin e tyre. Vetëm nga 2019-a e sot kanë rënë nga 29.6 vite pune në 26.8 sipas të dhënave të Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Kjo ka bërë që masa mesatare e pensioneve të reja, ata të cilët dalin në 2023-in ta kishin pensionin 15.560 lekë. Më i ulët madje edhe sesa pensioni mesatar ku përfshihen edhe ata të para reformës së 2015-s, por edhe ata cilët kanë dalë nga 2015-a e deri më sot, të cilët përfitojnë edhe një rritje fal indeksimit që bëhet çdo vit. Por për këto dhe mbi gjitha për planin ambicioz të vendosur për të kontrolluar një herë mirë këtë tretë, kam kënaqësinë të kenë sot zonjën Olta Manjani, zëvendës ministre e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Mirë se vini. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në fakt, ne kemi dëgjuar përgjatë dy konferencave të zhvilluar ditën e djeshme edhe ditën e sotme, një nga problemet më të mëdha madje konsiderohet një lloj edhe me tregun e energjisë, dikur që faturat nuk paguheshin, por do të kalojmë më pas tek informaliteti. Dua që fillimisht ndalemi pikërisht te ky projekt ligji i ri i cili mundëson njohjen e viteve të punës. Sa persona janë ata të cilët do të mund të përfitojnë realisht? Kur flasim ato shifra që unë përmenda, janë në vit apo janë numër total? Atëherë, që të shërojmë fillimisht se çfarë ku konsiston ky projekt ligj. Ky projekt ligj i propozuar ka për qëllim eliminimin e të gjitha vështirësive për gjetjen e dokumentacionit për të gjitha pensionet e sistemit të kaluar që lidhen me punonjësit që kanë punuar në ish ndërmarrje shtetërore apo ish kooperativat bujqësore. Ky dokumentacion është mbledhur në vite nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore dhe aktualisht disponohet. Megjithatë, është një informacion i paplot, pra mënyra se si është plotësuar nuk është e rregullt, regjistrat nuk kanë datën e përfundimit të punës, ka çështje të tjera që lidhen me problemet e vërtetimit të generaliteteve të gjithë individëve që kanë punuar në këto ndërmarrje. Dhe nga ky dokumentacion ndikohen nga të gjithë pensionistët të cilët dalin në pension dhe që duhet të vërtetojnë që kanë punuar në për këto ndërmarje apo ish kooperativa bujqësore, por për shkak të vjetrimit të dokumentacionit apo mungesës së plot të dokumentacionit, lidhja e pensionit të tyre bëhet relativisht shumë e vështirë për shkak se dokumentacioni ose nuk ekziston ose është shumë i dëmtuar. Dhe pastaj dalim tek problemi që ju përmendët, që qytetarët drejtohen proceseve gjyqësore në mënyrë që të vërtetojnë le të themi pranin e këtij dokumentacioni. Prandaj, e gjithë iniciativa është për të thjeshtësuar nga ana administrative të gjithë këtë proces, i cili sigurisht ka një kosto, jo vetëm kosto financiare, por edhe kosto në terma të kohës të lidhjes pensionit, duke patur parasysh gjithë ngarkesën e të gjitha gjykatave në Republikën e Shqipërisë, një proces gjyqësor i tillë mund të zgjasë edhe deri 2 apo 3 vite. Aktualisht që flasim, kemi mesatarisht rreth 3.000 proceset të tila gjyqësore nga individ të cilët ju kërkohet të vërtetohet pra kjo periud. Pra ndaj dhe ne kemi menduar njojen automatike të gjithë kësaj periude,
Ndërkohë, nga për ta bërë pak edhe praktike, në qoftë se sot, nëse një pensionist, një person i cili ka mbushur pragun e pensionit, edhe vendos të paraqitet pranë degës ISSH-s përkatëse, dhe i mungojnë 10 vite punë në minierën e Valiasit, një nga institucionet le themi që ka pasur probleme dhe janë të shumta të tilla në gjithë Shqipërinë. Sot ai do duhej që të shkonte në procese gjyqësore kundër ISSH-s, të thrisë të paktën 3 dëshmitar, të paraqitej disa herë në seancë. Ndërkohë, me miratimin e këtij ligji, çfarë duhet bëj? Duhet vi të thotë që kam qenë punonjës dhe çfarë duhet sjellë si dokumentacion për ta vërtetuar? Atëherë, që ta mbaroj, domethënë, përveç 3000 që ishin raste të cilët kalojnë nëpër procese gjyqësore, janë edhe 5000 të tjerë të cilët shërbehen nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore mesatarisht në vit. Që do thotë, kërkesa është shumë e lartë nga individ të cilët kanë punuar në sistemin e kaluar dhe nuk mund të vërtetojnë këto periudha. Përfitues nga ky projekt ligj do të jenë të gjithë ata individ të cilët do dalin në pension në 10-15 vitet e ardhshme. Ne mesatarisht në vit lidhim rreth 40.000 pensione të reja, pra duke mos llogaritur edhe ata pensionistë të cilët fatkeqësisht ndajnë nga jeta dhe në neto janë 15 deri në 18.000 pensione të reja, por praktikisht pensionet që lidhen janë 40.000. Pra mund të imagjinoni fluksin e lartë të kërkesave për lidhjen e pensionit brenda një periudhe kaq të shkurtër që është periudha 12 muajore. Atëherë, pse e thash 10 dhe 10 deri në 15 vjet? Sepse ai që të dalë në pension pas një periudhe 10 vjeçare ka minimumi deri në 5 vite punë deri në vitin para 93-shit. Pra, deri në 91-shin për gjithë ata që kanë punuar në kooperativat bujqësore dhe deri në 93-shin për të gjithë ata që kanë punuar në ish ndërmarrjet shtetërore. Pra, nëse ata kanë filluar të punojnë 18 vjeç dhe kanë punuar dhe në atë sistem dhe në këtë sistem dhe normalisht duhet të vijojnë të punojnë për të plotësuar vitet e plota të pensionit që janë 38, praktikisht do të kemi edhe në 10-15 vitet e ardhshme individ të cilët do të përfitojnë nga ligji i cili thjeshton të gjithë këtë procedurë. Procedura do të jetë shumë e thjeshtë, do t'i kërkohet individëve që kanë punuar në kooperativa bujqësore një vërtetim, pra një certifikat e vendbanimit të tyre në fshat, dhe atyre që kanë punuar në ndërmarrjet shtetërore, që kanë punuar në qytet, një vërtetim që ata kanë qenë banues në qytet. Më pas, Instituti i Sigurimeve Shoqërore do të bëjë vetë verifikimet përkatëse dhe lidhja e pensionit tashmë do të kryhet në një kohë mjaft të shkurtër, krahasuar me gjithë kalvarin e gjatë të pritjeve dhe të proceseve gjyqësore që siç thash janë shumë kushtueshme. Një proces gjyqësor, sipas një analize të kostos financiare që ne kemi bërë, shkon rreth 1000 euro, ku këtu përfshihen edhe shpenzimet për avokatin, shpenzimet për procesin gjyqësor vet, shpenzimet për notarizimin e gjithë dokumentacionit vërtetues për të plotësuar dosjen e plot për lidhjen e pensionit. Ndërkohë, një reduktim shumë i ndjeshëm i kostos, siç thash është edhe kostoja në kohë, pasi përgjithsisht proceset gjyqësore janë shumë të zgjatura dhe normalisht këto procese pengojnë edhe lidhjen e pensionit dhe përfitimin e pensionit në kohë nga individët të cilët duhet përfshiheshin në procese gjyqësore. Duke llogaritur që edhe koha përfitimit pensionit në njërë është e ullët edhe ky proces, sa do i zgjatur në kohë mund të pengoj edhe në përfitimin. Fakt, koha mesatare e gëzimit të pensionit është 15 deri në 16 vite, kështu që sigurisht që ne kemi marrë parasysh edhe këtë faktor ku kemi bërë propozimin e ligjit për thjeshtimin dhe eliminimin e të gjitha këtyre vështirësive që qytetarët kanë hasur ndër vite. Pash një nen në projekt ligj i cili parashikonte edhe rastet kur ti kishe pretendime që do të thotë në një ndërmarje sigurisht ka pasur diferenca në paga në atë kohë, një ekonomist merrte ndryshe nga një punëtor i thjeshtë apo nga një sanitar. Si do të funksionoj nëse ti je të këtë ndërmarje që nuk ka dokumentacion dhe dëshiron që të njihesh me një nivel pagë më të lartë? Atëherë në këtë rast sigurisht që individi duhet të vërtetoj, pra ligji është një ligj i cili është përgjithëson të gjithë ata individ të cilët kanë punuar në ish kooperativat bujqësore apo ish ndërmarrjet shtetërore. Nëse ka pretendime për ndryshimin e derdhjes së kontributeve që lidhet me pozicionin e punës që ata kanë patur, pasi kjo natyrshëm ndikon dhe masën e pensionit, atëherë do të jetë në tagrin e vet individit që të vërtetojë nëse ka qenë në një pozicion si ekonomist, si financier apo në një pozicion pune i cili korrespondon një sasi e kontributesh kundrejt skemës sigurimi shoqërore që mund të jetë
më i ullët. Por, si që thash, dokumentacioni që kërkon Institutit Sigurimeve Shoqërore është thjeshtuar maksimalisht. Me gjitha të, kjo është një problem, sepse në ligjë është vendosur që vetëm nga ta të cilët do dalin nesër në pension. Datë lindje bëso ishte 57-a mos gaboj për meshkujt edhe 60-a për femrat. Me gjitha të, pse u vendose, pashë kishte edhe një analizë shteruese në relacionin që shoqëron të ligjin, sa i takon kostove të mënda që do të kishte në qëfësë të da bëni me efekt përvepërues. Êshtë vetëm qështje kostosh? Sigurisht që është qështje kostosh, por nuk është vetëm qështje kostosh. Si qdo ligj tjetër dhe kjo ligj do të shtri efektet në momentin që hynë në fuqi. Pra në asë një ligj në Republikën e Shqipërisë, të pak të në djenin time, nuk ka efekt prapavepërues. Dhe përveç se lidhet me kostot, pa tjetër që lidhet dhe me vështirësit nga ana e administrimit të skemës për pensioneve, që këj liqë të shtrihet edhe mëtej, për mëtej për që ata pensionistë të cilë dhe ju është bërë lidhja e pensionit, tashmë nuk mund të shkohet mbrapsh për të bërë një ri logaritje të pensionit. Me gjitha të, kostot shtes në budget me miratimin e ligjit të ri, do të kenë pa tjetër kosto financiare, vitin e parë kjo kosto për logaritet në rreth 20 milion lek, e mira e miratimin të këti ligji është që dhe që letëson nga ana financiare budgetin e institutit sigurimeve shoqërore, lidhet me faktin sa i do të ketë një shtrirje në kopër minimalisht 15 deri në 16 vitet e arshme, pra si që thash ata që kanë qënë, që kanë filluar pun 18 vjeç dhe që duhet të punojnë edhe disa vite deri sa të dali në pension dhe të përfitojnë vitet e plotat pensionit, do duhet që minimalisht të punojnë edhe 10-15 vitet e arshme. Për gjithë këtë periudhë është bërë edhe një analize kostove financiare shtesë, që do t'i deri në fund dhe logaritet rreth 70 milion euro, pa ka shumë 6 miliard lek. Po, okej, në regullë. Ndërkohë që, teksa përmëndu më pare dhe rënjën e numrit mesatarë të viteve të kontributive, për mes një prejkë ligjit të tilë, sigurisht që prejkë një numër relativisht të kufizuar të individve. Me gjitha të atë mund të shofim pak të në vitet në vijim një rritet të këti numri? Pjesërisht po. Pra, ideja është që ky projekt ligj rregullon problemin aktual të pensioneve të reja të cilat po lidhen, të cilat janë pensionet të pjesëshme, pasi për plotësimin e viteve të plota. Të daljes në pension mungon edhe kjo periudha e cila është shumë e vështirë që të vërtetohet në përmjet dokumentacionit dhe normalisht kjo do t'i mungon të kësaj periudhës të plot të plotësimit të viteve për përfitimin e një pensioni që si që tash janë 38 vitet plota. Kështu që sigurisht ka një ndikim të pjesëshëm edhe në këtë aspekt. Pra, do të shtoj numrin e viteve të kontributeve, por tashmë nga ana administrative të zgjidhur në një mënyrë krejtësisht të thjeshtuar. Por nëse flasim në këtë moment për ato vitet të cilat janë të djegura, dhe kështu do të quaja në thonjza, për shkak të arkivave që janë djegur, janë grabitur, ndërhyrjeve në regjistra në disa raste, dhe për këtë arsye lind nevoja për një ligj të tillë, nga ana tjetër, po përballemi tani me një val me vitet të djegura për shkak se kanë punuar në ZES. Dhe sot ka qenë thelbi i ati diskutimi që zhvilluat sigurisht në praninë e kryeministrit, edhe ministrit e ekonomisë, kulturës dhe inovacionit, pashtu edhe drejtorin Institutit Sigurimeve Shoqërore. Sot, sa problem i madh llogaritet pikërisht informaliteti, unë dua të citoj vetëm disa shifra të cilët ju i kishit paraqitur edhe në prezantimin tuaj. Në këtë rast, citoni, një studim Bankës Botërore në vitin 2022, 41.8% praktikisht i bie që është numri apo më saktë një shkalla informalitetit në Shqipërinë. Qofse i referojmë edhe grafiku të ILOS, është një lëvizje relativisht e vogël, me gjithë dhe duket sikur është shumë e madhe për ekonominë shqiptare, si do mos nëse e marim në arkon e këtyre shifrave. 1.9 milion individ në mosh pune, 1.23 milion individ të punësuar, paktën si pas statistikave të instat, dhe vetëm diçka më shumë se 720.000 kontribues. Sot kemi 500.000 gjysmë milioni shqiptarë të cilët nuk derdhin kontribute? Atëherë, është ky momenti për të sqaruar në fakt, se gjithmonë mund të qelloj që të nxirret cifra jashtë kontekstit, por shumë mirë që po e bëjmë këtë bisedë që ta sqarojmë. Atëherë, studimi i Bankës Botërore është i bazuar mbi të dhënat mbi popullsinë të marra nga Kombet e Bashkuara dhe i përkasin vitit 2022, pra është e vërtetë që në atë periudhë
kanë që 1.9 milion njerëz në moshë pune, pra nga mosha 15 deri 64 vjeç, nga të cilët 1.23 milion kanë qenë të punësuar dhe 716.427 kanë qenë numri atyre që kanë kontribuar në skem. Ndërto, një shifër rreth 400.000 janë ato që quhen të vetë punësuar dhe janë të vetë punësuar në bujqësi apo të gjithë kategoritë e tjera të të vetë punësuarve. Fermerët mbështeten nga skema e sigurimeve shoqërore nëpërmjet subvencionimeve të shtetit, nëpërmjet një skeme të posaçme ku për plotësimin e viteve minimale të daljes në pension, që është 15 vite, shteti ju ka ofruar atyre pagesat e kontributeve kundrejt skemës së sigurimeve shoqërore në mënyrë që ata të mund të përfitojnë në momentin e daljes në pension. Pjesa tjetër që janë rreth 100.000 janë të punësuar në, le të themi, ajo që i përket informalitetit gri, pra të punësuar të cilët nuk janë të deklaruar në skemën e sigurimeve shoqërore, që mund të jenë ose përfitues të skemës së ndihmës ekonomike, të cilët punësohen dhe nuk deklarojnë punët e tyre, apo të punësuar të tjerë, siç mund të jenë punonjës që punojnë nëpër familje të ndryshme, pra që nuk e deklarojnë punën e tyre. Pra një pjesë e madhe e kësaj pune, e këtyre kontribuesve që mungojnë skemës së sigurimeve shoqërore, në fakt janë ato kontribues që do duhet të ishin pjesë e skemës, nëse ata do të paguanin vetë kontributet e sigurimeve shoqërore, por në këtë rast është shteti që subvencionon të gjitha të pjesën e munguar dhe prandaj dhe buxheti i shtetit në një mas të gjërë financon deficitin e skemës së sigurimeve shoqërore. Pra, po të shohim shpenzimet e skemës dhe të ardhurat, shpenzimet janë gjithmonë më të larta, kuptohet që këtu janë faktorë shumë të ndryshëm që ndikojnë dhe ne i kemi shpjeguar në këto dy ditë që kemi bërë takime dhe me pensionistët dhe me bizneset, pra punëdhënësit dhe punëmarrësit për të ndërgjegjësuar për rëndësinë e pagesave të kontributeve të sigurimeve shoqërore. Nëse do të flasim për performancën financiare të skemës së sigurimeve shoqërore, që nga reforma e bërë e vitit 2014, kjo ka qenë një performancë shumë e mirë dhe do t'ju shpjegoj në çast arsyet pse. Të ardhurat e skemës... Listoj faktin që kishim përmirësuar një sër indikatorësh. Eksakt. Të ardhurat e skemës së sigurimeve shoqërore janë rritur mbi 2.5 herë që nga vitit 2013. Pra nëse në vitin 2013 në formën e kontributeve mblidheshin 51.3 miliard lek, në fund të vitit 2023 janë arkëtuar 124 miliard lek të ardhura në formën e kontributeve dhe në fund të 2024-s kjo shifër parashikohet të jetë 132 miliard lek. E thënë si përqindjen e PPB-s, kemi kaluar në nga 3.81% e PPB-s në 5.39% e PPB-s. Problemi këtu është që njëkohësisht me rritjen e të ardhurave, kemi dhe një rritje shumë të shpejtë të numrit të pensionistëve. Pra nga ana e të ardhurave, pothuajse në skem kemi rreth 300.000 kontribues më shumë, pra janë rreth 810.000 kontribues krahasuar me vitin 2013 që ishin rreth 530.000, pra kemi rreth 300.000 kontribues më shumë, por ndërkohë numri i pensionistëve është rritur shumë shpejt. Gjithashtu dhe në fund të vitit 2023 kishim rreth 705.000 pensionistë dhe siç u thash, numri i pensionistëve çdo vit në neto shtohet nga 15 deri në 18.000. Pra në fund të vitit 2024 ne do të kemi rreth 520.000 pensionistë në total. Që do të thotë, pavarësisht rritjes së kontribuesve, për shkak të shpenzimeve të shtuara, sigurisht që buxheti, deficiti i skemës së sigurimeve shoqërore do të vijojë të mbetet një deficit 210 milionë euro në vitin 2022, 14.6 miliard lekë në 2023. Eksakt. Pra, në vitin 2013 deficiti ishte 1.93% ndaj PPB-s ose ndryshe rreth 27 miliard lekë në vlerë absolute, ndërkohë që në vitin 2023 ka qenë deficiti më i ulët që është regjistruar ndonjëherë, 0.85% ndaj GDP-s ose 18 miliard lekë në vlerë absolute. Kjo nuk përfshin të gjitha subvencionet që jepen si formë kompensimi për kompensimin e energjisë elektrike, për kompensimin e bukës, pra, flasim vetëm për skemën e detyrueshme të sigurimeve, sepse më pas financimi nga buxheti i shtetit është edhe më i lartë. I gjithë ky deficit është rreth 450 milion euro ose rreth
45 miliard lek. Pra mbi 20 miliard lek jepen nga shteti në formën e të gjitha bonuseve apo përfitimeve të tjera që shkojnë kundrejt skemës. Vlen ta theksojmë që të gjitha skemat e pensioneve veçanërisht në Europë janë skema deficitare. Pra, sigurisht që skemat furnizohen nga buxheti i shtetit. Ajo që është e rëndësishme është ne të sigurojmë një qëndrueshmëri financiare të skemës në kohë. Pra, këtë deficit ta kemi të parashikueshëm dhe të përpiqemi që ta mbajmë në një nivel sa më të ulët në krahasim me buxhetin total apo si raport ndaj PBB-s. Ne këtu shkojmë edhe tek pjesa tjetër e problemit, sepse përmendëm mos regjistrimet e punonjësve se ku mund të jenë, por nga ana tjetër një problem më madhor është edhe në ndeklarimin e pagave. Her pas here ka pasur letra të dërguara nga tatimet drejt bizneseve për të sensibilizuar, tani më kemi kaluar në një plan kombëtar pikërisht për garantimin e pensioneve në të ardhmen. Megjithatë, teksa ju listoni edhe disa pika të ndërhyrjes pikërisht në prezantimin tuaj. Pagesa e kontributeve për çdo punësuar, deklarimi i pagave reale për shkak se ndonjëherë vetë punonjësit nuk e dinë që nuk i deklarohet paga reale dhe në momentin që dalin për shembull mbledhja, xhanie e kuptojnë në ato moment që nuk kanë pasur deklarimin e real. Po ashtu, kërkohet formovohet zgjatja e periudhës punësimit. Por duhet të qëndroj pikërisht tek pagat e reale. Si do të evidentohen ata sektorë, sepse u përmend ndërtimi për shembull që 600 euro nuk duket diçka reale. Si mund ta masim ne? Atëherë, ky është një problem që ne ngritëm fillimisht në terma makro, pra cila është analiza që bëm ne. U futëm dhe pam se cilët janë sektorët që kanë një vlerë të shtuar më të lartë në prodhimin e brendshëm bruto, pra cilët janë sektorët të cilët kanë produktivitet më të lartë, të cilët mund të justifikojnë deri diku dhe paga më të larta. Dhe vumre, veçanërisht në sektorin e ndërtimit dhe sektorin e tregtisë dhe shërbimeve, ku bëjnë pjesë edhe shërbimet e hotelerit turizmit, pra që është një sektor tjetër i cili po performon shumë mirë në ekonomi, që pagat mesatare në këta dy sektor janë më të ulta se paga mesatare në total për gjithë ekonominë. Në rastin konkret që përmendëm për ndërtimin është diku te 590 ca mijë lekë të vjetra, ndërkohë që paga mesatare është rreth 75 mijë lekë, pra 750 mijë lekë të vjetra. Pra, logjikisht, sektor të cilët kanë produktivitet të lartë, nuk mund të kenë ose nuk mund t'i paguajnë punonjësit e tyre poshtë pagës mesatare, pra nuk bën sens, ndërkohë që janë këto sektor të cilët bëjnë që dhe ekonomia shqiptare të ecë përpara. Veçanërisht në kushtet kur në tregun e punës kemi mungesa theksuara të fuqisë punëtore, sigurisht që pagesat e punonjësve në kushtet kur ke një kërkesë të lartë për punonjës dhe një ofertë të ulët, automatikisht sipas rregullave të ofertë kërkesës në makroekonomi, këto paga do duhet të ishin shumë më të larta. Dhe këtu fillon identifikimi i parë i problematikës. Pra, logjikisht në këto sektor nuk mund të ketë paga reale të cilat të jenë në këto nivele. Që do të thotë ka një problem me fshehjen. Po dakord, po evidentimi është diçka tjetër, dhe detyrimi pastaj. Do kalojmë tek evidentimi. Atëherë, juve përmendët që shumë punonjës në fakt mund mos jenë fare në dieni që ky problem ekziston deri në momentin e daljes në pension. Dhe në fakt, në 80% të rasteve të cilët kërkojnë lidhjen e pensionit, gjithmonë ka, dhe më thënë, 80% e pensioneve që lidhen janë pensione të pjesëshme, që do thotë nuk është plotësuar viti, periudha për vitet e plota të daljes në pension. Juve nxorët një shifër aty dhe kishit nga 2019 me sa pash, nërko po të shofim nga 2013. Shëtë më drastik. Exakt, janë 33 vite pune mesatarisht për pensionistët të cilët dinin pension në vitin 2013 dhe nërko janë mesatarisht 27 vite pune për fundin e periudhës të vitit 2023. Që do thotë, ky problem ka ardhur duke u përkeqësuar jo vetëm nga nën deklarimi apo mos deklarimi, por edhe nga faktorë të tjerë që lidhen me emigracionin apo me marrëveshjet që ne bëjmë me shtete të ndryshme. Kemi rreth 16 marrëveshje të cilat kanë hyrë në fuqi ku individ pra shtetas shqiptar, të cilët mund të kenë punuar dhe me tan kufiri dhe në Shqipëri për shkak të këtyre marrëveshjeve, përfitojnë ato vitet e punës të cilat i kanë përfituar në Shqipëri,
sigurisht që është e drejta e tyre që ti përfitojnë, është e drejta e tyre që ti marrin, dhe kjo sjell pra këtë problemin e lidhjes së pensioneve duke mos plotësuar vitet e plota. Nga ana tjetër, kalojmë tek pjesa e informalitetit gri dhe këtu pastaj ka disa faktorë të tjerë. Më duhet që të kalojmë një hapësirë shkurtër publicitare për ta diskutuar më pas sërish, do rikthehemi pikërisht se si do veprohet për informalitetin në paga dhe jo vetëm tregun e punës.